Është zhvilluar këtë tejnë te online mbledhja e Këshillit Bashkiak Korç. Mes të tjerave, këshilltarët kanë diskutuar dhe miratuar fondin për realizimin e projektit Qendra e Shërbimeve Mbështetëse për Fëmijën dhe Familjen me bazë komunitare të financuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Ilir Zguri, drejtori i Drejtorisë së Kujdesit Social, ka thënë se ky projekt ka për qëllim përmbushjen e objektivave strategjik të planit të mbrojtjes sociale që ka Bashkia Korç. Së pari, ky është një projekt pilot që aplikohet për e parë për Bashkinë Korçë dhe Bashkinë e Vlorës, dhe e dyta, ngritja e kësaj qendre plotëson tre objektiva strategjik të planit të mbrojtjes sociale që juve keni miratuar, që kanë të bëjnë me fuqizimin e strukturave dhe kapaciteteve të shërbimeve të kujdesit social, përmirësimin e shërbimeve ekzistuese dhe ngritjen e shërbimeve të tjera, si dhe zbutjen e lehtësimin e varfërisë. Fëmijët që do të jenë përfitues nga ky projekt, përveç pjesës së fëmijëve që deinstitucionalizohen, do të jenë gjitha kategoritë të rizikuara të fëmijëve, duke filluar nga fëmijët në situatë rruge, fëmijët e shfrytëzuar, fëmijët në rrezik trafikimi, fëmijët në konflikt me ligjin, dhe kjo është për herë të parë që zbatohet bazuar në marrëveshjen që ne kemi bashkë me Ministrinë e Drejtësisë për këtë kategori fëmijësh, si dhe për fëmijët në situatë post-traumë. Është një kategori e veçantë e cila deri më sot nuk është trajtuar dhe që ka pasur mangësi në këtë drejtim. Ky drejt funksioni kryesor i kësaj qendres plus dhe mbështetja e familjes si baza kryesore nga lindi këto probleme. Një ndër pikat më të diskutuara gjatë kësaj mbledhje ka qenë ajo e miratimit të zonave të parkimit me pagesë në rrugë. Nga tre zonat të propozuara është miratuar vetëm njëra prej tyre, konkretisht tek ish agjencia e autobusave, ndërsa për dy zonat e tjera është vendosur që të bëhet një studim më i detajuar dhe një konsultim publik me banorët e këtyre zonave dhe më pas të kalohen sërish për rishqyrtim. Në këtë mbledhje të Këshillit Bashkiak të Korçës është diskutuar edhe një kërkesë nga operatorët e transportit publik në lidhje me mënyrën se si do të operohet tek terminali i autobusave. Kryetari i Bashkisë Korçë Sotir Aqfilo ka bërë me dije se janë bërë disa takime si me përfaqësuesit e linjave të transportit publik, ashtu edhe me operatorin që administron terminalin, dhe shumë shpejt do t'i vjet në dispozicion edhe Këshillit Bashkiak një draft raport për të miratuar më pas edhe tarifat që do të vendosen. Kemi organizuar gjatë kësaj periudhe kohore takime të vazhdueshme me këto grupe interesi për të adresuar problematikat edhe shqetësimet që kemi marrë. E fundit ka qenë diskutimi në lidhje me tarifat e propozuara nga operatori. Kemi organizuar dy takime ditën e djeshme, një me linjat rreth qytetase, një me linjat ndër qytetase. Ju janë paraqitur tarifat e propozuara, janë marrë vërejtjet, i kemi lënë detyrë operatorit që të shikoj dhe të adresoj disa prej shqetësimeve që ne na janë dukur të drejta, dhe në momentin që ne do të saktësojmë, të themi, propozimin dhe do të dakordsojmë propozimin ndërmjet bashkisë dhe operatorit, pastaj do të fillojë rruga e diskutimit edhe me pjesën e këshillit të bashkisë, me komisione dhe me gjithë këshilltarët që janë do të jenë të interesuar para momentit të sjelljes në përmiratim, pastaj në mbledhjen e këshillit. Pikat e tjera të rendit të ditës, kryesisht me karakter social si subvencionimi i interesave të kredis, rishpërndarje banesave sociale me qera e të tjera, janë miratuar nga këshilltarët e pranishëm në këtë mbledhje.